në shërin njëri tjetër një paradite të këndshme me recetet e zonjës Vjollca, por edhe me temën që ne kemi programuar sot në këtë ditë të njëjtë. Është momenti për të zbuluar përmbajtjen, për të zbuluar çfarë kemi në pjesën në orën e parë të programit që janë dy recetat që do gatuan nga zonja Vjollca, po ashtu në orën e dytë se kemi të ftuar special sot në program. Po ndjekim një herë përmbajtje, ne shohim së bashku. Atëherë, receta e parë, fërges me patogjan dhe gjiz. Receta e dytë, proshut dhe djath mbështjell në sfoliat. A ndryshon marrëdhënia me shoqërin pas martesës? Është kjo pyetja që ne do shtrojmë për të ftuarit tan. Ndërkohë, një tjetër pikë që do ndalemi, ai kufizon partneri, partnerja dalet me shoqërin. Në orën e dytë pra të programit do flasim për një temë që e ndjeshim shpesh kur njeriu krijon një marrëdhënie, një lidhje fejes, martesë, a kufizohen miqtë, a kufizohet rrethi dhe pse ndodh kjo? Është le të themi ndryshimi i jetës, përkushtohemi më shumë familjes, është një zgjedhje jona apo le të themi kështu gradualisht janë fazat e jetës që përkushtohemi më shumë për familjen dhe duke që pastaj prioritetet ndryshojnë edhe shoqëria mund ta themi në thojza që ngelet disi pas. Por Në këtë bisedë do na bashkohet përveç të ftuarve që unë nuk do i zbuloj tani, po do zbuloj njërin prej tyre që do kemi ekskluzive për të na folur për albumin e tij të tretë që është Stresi, do kemi për herë të parë në program, do vit na flas jo vetëm për këtë temë që do ndajmë sigurisht bashkë për të mësuar dhe opinionin e tij se si ka vepruar në jetë me lidhje që ka pasur, si ka ndikuar në shoqërinë e tij, por mbi gjitha thash me një qershor ai do lançoj albumin që do kemi mundësin për zbuluar çfarë do ketë në këtë album. Këngë solo, këngë bashkëpunime, gjitha këto në orën e dytë programit. Tani është momenti për të kaluar tek zonja Vjollca. Zonja Vjollca. Mirë, shumë mirë. Dje si e kalove? Sa e bukur fest. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Më pëlqen, më pëlqen. Si shkon rinis me zemra ime. Faleminderit, je shumë mirë. Të gjitha ngjyrat rinisi shkojnë. Pastaj kur fillon e venitesh, e më rriqin të rego për para, më shkon, së më shkon. Jo, në qa venitje, ti e zojnë grua, qa venitje, mëse... Po flasë për vete, po flasë në përgjësi. Në përgjësi, rëndësishme që të kemi shpirtin plot, pastaj gjëra e tjera rregullohen. Dhe të hamë në herë e i fërges, më pa të gjana, kështu si që da bëjmë sot, dhe unë kam bërë vetëm një punë, kam prerë pa të gjanat, kështu si në drejtë këndësh. Nëse do ishin më të shkumër të më të hollë, do t'i thonim bastun në gjuhën e kulinaris. Dhe do t'i pudrosim çik ashtu siç bërëm edhe me kungujt, me pak miell që dhe mos thithin vaj, dhe do t'i skuqim pak. Ndërkohë kam e shikoni ju që un kam dhënë dy tigan. Ktu do skuq dhe ktu do të hedh vaj gusto që do të skuq. Ktu do të hedh 4 lugë vaj ulliri. Pra, pra hapi parë është ky që kam bërë unë dhe më fal, pasi i kam prerë, i kam vendosur këto lloj patëllxhanat nuk është nevojë fare, por helbete mund të jetë një patëllxhan që është pak i hidhur, atë se dim ne, se nuk e provojmë, po i vendosim ose në krip, i trazojmë dhe i lëm por i shpëlajmë më vonë, ose në ujë dhe krip. Dhe mbasi i derdhim, i japim dhe një të shplar dhe i me tampon me letër kushine i thajmë për arsye se nëse do të hedhim mielin, atëherë mieli do na kthehet në brum. Është e dukshme kjo, se këto janë shumë të shkrifta, tani nuk kanë më ujë. Ktu do të hedh vaj gusto, boll shumë do hedhë çik vaj këtu. Ndërsa aty do të hedh vaj ulliri. Një, dy, tre, katër, i ndezim të dyja vatrat. E gati për të përgatitur përgjesën për sot. Edhe këtu një çik më shumë. Kemi hudrat. Shumë rëndësishme zonja Vjollca që gjithë këto receta që sillim në
Orën e parë programit janë gjitha receta shumë ekonomike që mund të përgatitet nga gjitha mbisat në shtëpi. Tani ne bëjmë edhe ekonomike dhe nga ato që vetëm mishi dje kushton të i qik, vëthën ato që është. Por besoj se keni ngrën byrek, keni ngrën pilaf, keni ngrën patate, kemi ngrën mish dje ëmbëlsira. Shumë shmëri. Tani nga dalë, hidhemi ke perimet. Do i tresim pak edhe nga pak. Edhe i alternojmë një qik këto gjëra. Do i tresim pak nga pak. Pa tjetër. Shumë mirë. I hedhim hudrat që në fillim. I ka urdisim hudrat një minutë e më pas domaten të qëruar pa tjetër dhe të prerë në kubik. 400 gram, varet sa do një salcën, 450 gram, jo më shumë, për këtë sasi që kemi ne. Shumë hudra, se do tjetë fërges dhe fërgesa me patëlxhan, edhe me speca, shkon shumë, për patëlxhani e do hudrën qik më shumë. Dhe 2 thelpi hudra në ditë, nuk flasë për moshat e reja, na bën shumë shumë mirë për shëndetin. Zonja Vjollca, urdhra. Unë jetën pyetje kam si dje, do të shërbej me ujë, se nuk e di pse këto dy ditë kam shumë etje, unë nuk përhaj astërshi në mëngjes. Ti pi ujë se unë çik më vonë dua. Dakor. Unë gjithmonë para se të filloj emisionin e pi një gotë ujë. Edhe kur pi kafen e pi një gotë ujë. Ja. Sa të fillojnë të cingërojnë? Kemi këtu ujë selita. Sa të fillojnë të cingërojnë? Po. Hudrat? Ja, po ja le lindës këtë detyrë, po. Që ta aktivizoj qik lindën. Pa tjetër. Sa të fillojnë hudrat të bëjnë zët, të fap i hedhë gjitha ato, bashkë me ato do të hedhësh edhe një lugë sheqer. Po ja hedhë sheqerin që tani. Ja. Kaq. Tani da. Këtu do të marrë gjysmat e patogjanve, se nuk i hedhë të gjitha për njerësh. Që nga mënyra që ti hedhën këshu, shiko, duken që janë tharë pak, do të hedhë një lukë gjele me mjel, ola. Ose të kemi edhe kujtë si në ola, zënja Vjolca, do kemi një fitus. Për përdorim të përgjithshëm që na duhet për gjithë shka. Do të hedhë këtu, dhe mjeli do bjeri poshtë, vetëm do t'i bëj pak këshu. Sa ti pudros letë fare, se pasaj na bëhet... pa salc, na bëhet salca shumë e fort. E nëse ndodh kjo, do të hidhni ose një filxhan kafeje, uj, ose i hedhim një qik uj, nëse e shohim që trashet përsëri, hedhim qik krem pana për ta holuar dhe gjizën. Dhe si del, del një mrekulli. Fërgesat me patëlxhan dhe me speca janë ngëm më të ndryshmet, unë kam bërë, por nëse ju do shkoni dhe të shikoni të zvërtheni recetat, se zbën aty ka një ndryshim. Unë e bëj dhe me spec, e bëj dhe pas spec. Në rastin konkret sot, unë po e bëj edhe me speca. Dhe përfituroni kur bëjmë ato iman bajaldi bëhet pa mishë të grirë, tradicionalisht. Do ti, po. Ja, një qikë fare, kështu, një minutë. Pas një minutë, jo, 30 sekonda. Dhe hedhim pëse. Hidhe, hidhe, pa frikë, pa frikë, pa frikë. Jo, dorën sa më poshtë. Oke, okay, në regur. E shikon, po e mësoj nga pëllimit që po. Falemderit, falemderit shumë e mirë. Sepse jo, bje vaj dhe të bën të pis. Tani e provojmë këtu vajnë, mund të aprovojmë edhe me lugën e drurit, vendosim lugën e drurit të thatë, dhe nëse lugë e drurit fillon e fluskon, do të thotë që ka ardhur temperatura e dur për të skuqur pataten, petullat, gjithë shka që farë ne dëshërojmë. Nuk ka filluar akoma, edhe vetëm një, se pasaj në thithin pak vaj, pambarësirë se i kemi bërë me mjë, patëlxhani, po ta hedhim pa mjë, gjithë vajnë për një minutë e mbaron. E përthith shumë, po, ka veti që përthith. Pra ndaj unë aty i hodha vetëm 4 lugë, e vure reti kur më doli luga që kësi më e madhe, e zvoglova këtë tjera, sepse paka për shumë, këto do të kenë pak vaj. Po, edhe vete tamam. Tani është gati. Ju vëmë kështu njëra pas tjetërës. Mm-hmm. Ne vëllë të sikur i kemi të ndarë në sektoret. Po, po, kështu i kemi ja, të ndarë. Sot i kemi ndarë. Po, po. Po, mund të lexojmë përbërësit ndërkohë që përgatisim. Po, lexojmë patjetër, se ndonjë zonjë mund të ketë recetën. Ja, nëse patëllxhanat janë të mëdhenj, dy patëllxhana mjaftojnë, në nëse janë të vegjël, atëherë 5-6. Se është një recetë shumë e mirë për ta përgatitur për drek, është shpejt. Oh, e mrekullueshme nga ato që hamne me çapa. Fërges me patëllxhan dhe gjiz. Çfarë na duhen për këtë recetë? 400 gram patëllxhan, 200 gram speca mix,
pra ngjyra mix, mund të përzgjidhni çfarë lloj ngjyre që ju dëshironi apo keni në shtëpi. 2 lugë gjelle miell për lëryrën e patollxhanëve, vaj gusto për skuqje, 400 gram domate, 1 lugë sup, 1 lugë sup sheqer, 6 supe, supe po. 6 thelpin hudhër, 150 gram gjiz pa krip, 50 ml pana, 4 lugë gjelle vaj ulliri dhe majdanoz. Këto janë përbërësit për të përgatitur përgesën me patollxhan dhe gjiz. Tani, s'keni gjiz, po, me gjiz bëhet shumë e shishme. Po, me qëfar mund të zëvëse? Ato përrimet e djathit që mund kemi, po. Kur ndrojmë në njërë ato tasat që vendosim djathin, ka të thërime sa duash, po. Ose ta, a na shtekër është për ta ngrënë, do ta bëjmë po me djath o me gjiz. Me gjiz më besoni që është shumë e mirë. Shumë, shumë mirë. Tani marim specat, i presim specat, ja, kështu. Përshim specat, po jo shumë hall, zonja Vjolca. Ja. Që t'jen... Tani domate që të gatuhet duhet 10 minuta. Në temperaturë mesatare, mjafton që t'jetë duke zjerë. Mund t'i bëjmë dhe... E vendosim dhe kapakun, pa. Po. Tani luaj me temperaturën. E shohim që zjenë shumë fort, e uli me qëjmë ke shtata. Dako. Të punë po t'a në ty. Pa tjetër. Ta që kemi ndarë sektorit, por gjithësësi mund t'asistojnë të sektorit njëra tjetërës. Nuk është detyrë e vështirë kjo. Në Vjolca, në orën e dytë programit flasim për një temë që do doja pak edhe mendimin tënë në fakt. Pa, si mendon, a ndryshon shoqëria pasi njeriu krijon një raport lidhje, fejes, martesë? Pra, ka një kufizim? A do dalje të shpeshta që kanë qenë nga niveli i emancipimit të atij që ke në krah? Kjo ka të njëra i thot stop, jo këtu, jo këtu. Mirë po sot, kanë sot, me kohën time, ka ndryshime kolosale. Se ne atëre donim, zdonim, që ku edhe bindeshim, që ku edhe nuk bindeshim. Por, mendoj që nëse çifti është i konsoliduar, është i lidhur, është në karakter me njëri tjetrin njësot, janë, desha të themë mirë, shkurt. Nëse më tepër ti ke bashkëshorti jotë, gjenë edhe shokun, edhe mikun, edhe bashkëshortin, atëre mendoj që nuk kanë ndryshime. Nuk kanë ndryshime, kjo shumë gjë e mirë. Sepse, ai do të futet në shoqërinë tënde dhe ti në shoqërinë atë. Pa tjetër, do njihen, do prezentohen. Për shoqërinë që do afrohesh, do hynë, do dilni, ka zgjedhjet, se jo gjithkush mund të hyjë, mund dalin në shtëpi. Pra ndaj, ky është mendimi. Jo, është shumë e drejtë, shumë e vërtetë, se ka dhe raste të që kur njeriu krijon një lidhje, një raport, më ka ndodhur edhe mua, zonja Vjosa, për shembull, që është zhdukur, do e them kështu, është zhdukur. Po. Unë jo me dikë, iku. Po s'ka gjë. Vaj, iku. Mbaret ndo njëherë edhe... Po u dhe mbaret me që po, si, u mërzit e ti? Jo, unë e përshëndes. Po pra, e di zoti ato, nëse ta ka larguar, e di zoti. Jo, them shiko, pa tjetër njëri u kur kryon një raport... Falenderoj zotin bile, që ka ikur. Kur kryon një raport, një lidhje, sigurisht që gjërat ndryshojnë për parësit. Por, se cili ka vendin e vetë, nuk mund të themi që njëri tani u fejua, u martua dhe u izolua. Jo, edhe unë me këtë jam. Unë kam fëmijët e mi, kam dhe vajzën dhe djalin, kam të dy të martuar, dhe faleminderit Zotit, kënaqem kur janë me miqësira, me shoqërira, sepse kam besim të plotë si dhe njëri dhe tjetrin, kanë sytë ke bashkëshortet për katës. Ja, ne grup punemi gjithë, dikush i martuar, dikush beqar, po bëhemi, jo shpesh, po bëhemi. Po pra, e shë të dyke unë. Po pra, i dyke. Nuk erdi, jo, po bëjsh pa ka. Po erë tjetër, kur thua që do vish, hajde. Pa tjetër. Se unë të prita, vajta me vrap, shtova dhe diçka tjetër. Pa tjetër, do vi me shumë knajsi. Për që kjo është, që është puna? Nuk do t'i nëzim, patollxhanët. Kaq mjaftushëm, sepse do t'i japim edhe një valë së bashku me domaten. Tani me një lukë të madhe, pa. Si kulejës, do t'i largojmë, dhe mirë është që për sërit ja u heqim dhe a që ndyrë sa kanë marë. Një pjatë madhe të lutem, Blinda. Po, një pjatë madhe. Veç se bëtë shumë e shishë. Zonja Vjolca, ka që punë ka, s'ka nëjë punë. Nuk këtë një qësët në dimon kjo, është duhur apo jo? Në dimon shumë.
nëse nuk do t'i kishim hedhur ne miellin, këtu nuk do të kishte asnjë pikë vaj. Kaq të verdha do t'i lëm. Unë do të them, po këtë gjë nuk e di atë sekretin, se është një mundim vetë kur gatuan ose kur skuq patlogjan, e thithin krejtësisht vajin, edhe bën shumë të ndyrshëm. Shumë nuk hahen. Kjo që kjo është një zgjedhje shumë e mirë. Ule pak temperaturën aty Linda. Edhe këtu ule sa të hedh pak miellin. Ha, gishtin nuk ashtu. Ja. Edhe pak fare kemi edhe e kemi ulur temperaturën. Kaq mbaruam punën me miellin. Gjithmonë ose do kemi një tas poshtë, ose këtu ke lavapjata. Shifë këto që mos bjen me njerë. Shumë mirë. Edhe këtyre një skuqe, pastaj për në këtë yndyrë do të hedhim specat. Specat pak fare. Sa ti ka urdisim një qik. Dhe të gjitha këto ti bashkojmë aty me hudrën, me domaten. Do të hedhim dhe gjizën. Do ta lëm, do ulim temperaturën kur hedhim gjizën, tani në këtë moment që hedhim gjizën. Dikush do që ta përfundoj këtu në këtë tigan, dikush do ta vër në tasa qeramik. Nëse ta lëm në tigan, e lëm këtu në tigan edhe një 5-6 minuta në temperaturë nën mesatare, jo të temperaturë të lartë. Nuk lëshon gjiza ujë se kaq fare miell saç kanë patollxhanët e mpiks. Prandaj thash, do keni shumë kujdes, se nëse ka shumë miell këtu, ajo na bëhet shumë e trash. Atëherë do ta ndimoni ose me ujë, ose fillimisht me pak ujë dhe pastaj me çfarë, një lugë, dy lugë kështu. Ja, shisa pak krem pana që kam vendosur. Se keni, s'ka problem fare me pak ujë. E rrisim prap temperaturën këtu, ose nëse duam pastaj në porcione të veçanta në tava dheu, e ndajmë në porcione të veçanta, nuk e vëmë më. Sa të hedhim gjizën, e përzijem, nuk e lëm më në tigan, po hapim furrën dhe në një temperaturë 180 gradë, 10 minut sa ato të flejnë, të qetësohen me njëra tjetrën. Dhe janë gati. Nëse e kemi këtu, do të hedhim majdanozin në mbyll. Nëse e kemi në furrë, kur ta nxjerrim, hedhim çik majdanoz. Ose edhe para se të si ta dëshironi juve. Kush e do të freskët, mund t'ia bëjmë në fund. Asnjë mbyllje mënyrë është për t'i përgatitur këtë lloj fërgese me patogjan. Ku ishte vështirësia këtu? Niveli i vështirësisë zero. Tani zonja Vjolca, shia recet 100% e mrekullueshme. Recet shumë e thjeshtë. Kemi. Ja, më thonë në kufje se bën Vjolca, prandaj e përsekutua ngocën dje kur tha për pilafin me mishingje. Kjo është një recetë shumë e thjeshtë, e thash dhe unë. Po, dhe për zonja Vjolca më thonë në kufje. Nuk e linin çunat në potha se e gatuan Vjolca, prandaj është e thjeshtë. Ja, dy këshilla më kanë dhënë mua. Se dy këshilla, domethënë një kritik të parën se e bën zonja Vjolca, prandaj të duket të thjeshtë. Jo, jo. Pastaj e dyta është ruaj jo distancën, po mos ri kaq afër se pengon zonjën Vjolca do gatuaj. Ti këtu. Ja. Jo, nuk më pengon fare. Linda, më pengon hiç fare, jeni shumë të mirë. Tani Katerina ju ka lënë juve porosi Vjollcën, po dhe mua më ka lënë porosi gocat. Shiko, Vjollca, kujdes, gocat janë shumë të mira. Katerina ju do shumë, ë? Edhe ne duam shumë, e kemi shumë. Do të pardhur ju këtu, ju do të Katerina më shumë thonë. E kemi një dirigjente se vërtet nuk është këtu, po. Po. Ja gjithkohës telefon. U mërzita unë që do ikte. U mërzita thash, më ta le punën. A më dëgjoj që ato gocat janë shumë të mira. Jo, ke gabim, po unë i di sa për mirë më gjesë, mi broma, kemi pirë kafe, kemi ngrëm petu dhe shumë mira, po për punën, unë jam në fund të karierë. Më të vijë linda këtu, mua, në fund të karierës time, thashtë ta mbyllë karierën unë duke prishur imajin tim. Jo, tha, ato janë mrekullueshme. Tani po i besoj Katerinës. Zë në vjollë, mua më bën pak habi. Pse? Po në një ishim më përpara. Duke si kur të erdhëm të red, nasollën këtu. Për të pirë kafe, ti Linda e mrekullueshme. Faleminderit. Edhe kjo hoteli që gjithë gocat dalin ndonjëherë shëtisin, Linda ri me mua, brenda në hotel, bën muhabet me mua. Absolutisht e mrekullueshme. Për këtu duhet shpatë vlla. Po. Këtu duhet po bën më pak se ma ke dhënë vlerësimin, ja. Unë ngritej çik. Ma ke dhënë vlerësimin 9.5 tani do deri në korrik do shkoj unë. Po pra, po
Me merit, me meritokraci. Prisa shumë të krahun. Me meritokraci, pa tjetër. Shuqë... Hajtë të bëshaka, bëshaka, se jeni vajzat mrekullueshme. Po ne kemi gjithë gjuhën tonë komunikimit, se... O, tani, kemi... bëu gati kur do bësh recept, se tjetër, Agita e bëri trigonat i qarë me lotë. Agita është një vajzë fantastike dhe në kuzhinë, një vetëm kështu si gocë, edhe vajzë punëtore, po edhe kuzhinën është e qanë. E qanë, e qanë, është edhe te. Unë kam pasur shumë mundësi për t'i përvuar disa nga recetet e saj, që... Gatuan, është me fat ai që e ka, Orgesi. Po dhe Orgesi është djali mirë, se unë kam punuar me Orgesin. Shiko sa vajte proj. Shumë mirë. Edhe një sukte? A, shumë mirë. Shumë bukur. Tani filloj. Ky sektor i djathtas është okay, zonja Vjollca, është mirë. Shumë mirë. Faleminderit. E hedhim këto? Bëm edhe një letër tjetër këtu si për kësaj. Po. Me kujdes se mos u prishet forma, se këto janë zbutur, janë të zbutur, a? Ja. Shumë mirë. Ku e lashur ma e pëqetë. I largojmë dhe këto. Për ndonjë që sa po ka hapur televizorin, në mund të japim dhe një recetën. Ndërkohë, unë do hedhë këtu specat për 3 minuta. Specat. I japim të recetën prapë. Po, një gati për dhënë recetën për bërësit. Lexojmë së bashku që janë për bërësit për këtë fërgesë, apo fërgesë me patogjan dhe gjizë. Atëherë, na duhen 400 gram patogjan, 200 gram speca mix ngjyre, 2 lugë gjelle mill për lyrën e patogjanve, vaj gusto për skuqje, 400 gram domate, 1 lugë supe sheqer, 6 telpinj hudhër, 150 gram gjizë pa krip, 50 ml pana, 4 lugë gjelle vaj ulliri dhe majdanoz. Këto janë përbërësi që ju mund të përgatisni këtë recet shumë të thjeshtë të zonjës Vjollca. Fërges me patogjan dhe gjizë. Ne mi jemi, mund të themi që jemi drejt fundit, apo jo zonja Vjollca, po bot skuqja e specave, më pas do i bashkojmë me përbërësi e tjerë. Po, do të hedhim edhe gjizë. Po. Do shojmë konsistencën që tani. Dherë tani është mirë. Është mirë. Në mënë, unë i kam shkundur mirë ato patogjanët, po dhe nëse do luajmë me shumë, me gjysë filxhani ka teje, ujë, ose një filxhani nëse ju i keni pudrosur shumë, i lëmë që të vloj një 2-3 minuta. Atëherë mund të shikojmë. Më pas, si pas, kjo është opcionale, si pas dëshirës, për t'i dhënë gjizës pak kremozitet dhe të mos bëhet shumë ngurtë, i hedhim një lugë ose dy lugë. Nuk keni panën, prapë mund të arregulloni me shumë fare pak ujë. Po, do më thënë maksimumi gjithë mund, në qëmë të da hedhim dy herë, nga një gjysë filxhani. Gjithë të që zonja Vjollë, ta bën shpjegimin këtu, ju mund të ndishni, i keni edhe me shkrim në fakt, në kanalin zyrtar të televizionit Plan, në YouTube, po ashtu dhe në Instagramin e zonjës Vjollë, të ditë recet i ke gati zonja Vjollë. Apo jo? Po, po, patjetër. Këtu hedhim krip. Krip. S'kemi hedhur krip fare, pa. Tani. Ja, dhe pak krip. Pak piper. Vjollca, ke shpia i hedhe pak pikante. Këtu, s'po i hedh. Ja, kjo zjen në temperaturë, thamë, nën mesatarë që mos na shpërbëhen, se këto janë bërë tru fare, janë bërë shumë të buta. Vetëm sa të përzjejmë shijet, avash-avash. Për 3 minuta, këto... Specat janë gati. Janë gati. Shumë mirë.
speca mix, pra mund të përdorim speca ngjyrë jeshil, kuq, si tani nuk kemi, hedhim vetëm një lloj. Si mund të kemi në shtëpi, si mund të na gjenden. Shiko, ai kuqi vjen pak si më i ëmbël, është punë shije, jo punë ngjyrash. Po. E ky speci tjetër është nuk e ka atë nuancën e ëmbël. Rregullojnë, alternojnë njëra tjetrën. Ja tani, heqim, i kullojmë mirë. Parë, si që bëjmë ke iman bajaldi, edhe kur bëjmë një bajaldi me qep, unë i hedh pak speca. E ka dhe vetë receta, kështu që je përshije më mirë. Ta vetë tani këtu? Ja, këtu. Unë për momentin nuk do të hedh as ujë, as pana. Tani do të hedh gjizën. Nëse gjiza është e thatë, nuk është nga ato gjizat e njoma. Është mirë pra të jetë gjizë e thatë. Po. Që sugjerohet, këshillohet, për dalë dhe receta më mirë. Ja, mund të hedhë vetëm një lukë për momentin këtu. Po. Ja, pak. Një lukë pana. Po. Gjithmonë këshu nga poshtë me spatullë, që mos të prish formën. Një aromë e përsosurë. Të vjen të aromë? Një aromë fantastike. Ja. Unë tani do e shkelë regu, unë do afron të zonja Vjolca. Afro, afro. Mos ki leti të them vetun. Ja. 150 gram, 3 lukë gjele. Ja, shiko. Është konsistenca, është fix për të ngron me qapa. Ka më këtu s'ka. Nëse ju e doni pak se... Do adlëm këtu një 3-4 minuta. Ja, hedhim dhe këtë lukën tjetër. Unë nuk hodha fare ujë. Ujë është për ata që i ka rëshitur dora kemili, nuk e kanë shkundur mirë, si që duhet. E ka dalë më shumë e trashe që duhet edhe në base... Unë nuk do t'a vendosë në për tasa personal, kam tasa personal, por do t'a lë këtu në tiganë, vetëm maksimumi 5 minuta në një temperatur nën mesatare, sa e shoj që yndyra fillon e del në sipërfaqe. Po doli yndyra në sipërfaqe, kemi arritur shijen që kërkojmë. Në fund fare, do të hedhë pak majdanos, dhe këto ishin të gjithë përbërësit. Si ju duket? Shumë shumë e mirë, të lumë shënduar, zonja Vjolca. Ka një aromë fantastike. Ja, sërisht... E lëmë kështu, dhe do filloj në dyra tani, kur të filloj kjo, si që po delë këtë na, do dali dhe se kam jaftu shumë në dyrë. Shumë mirë. Ju siguroj që kam jaftu shumë. Shumë shumë mirë. Ja, e rrisim dhe pak. Pa. I vendosim kapakun këshu dhe t'jeni të bindur që gjiza nuk lëshon ujë vetëm prej prudrosis që kemi bërë me miell. Me miell tek patogjani. Kjo është shumë e rëndësishme që s'duhet të harruar. Po, ato janë të ndërtuara njëra pas tjetrës, nuk kurse i shpika, unë i ka shpikur ai që i ka. Patjetër, patjetër, po ne i sjellim kështu çdo ditë receta të ndryshme, receta që ju mund të përgatisni në shtëpi. Zonja Vjolca, tani është momenti për një shkëputje publicitare. Po. Ne do kemi mundësinë edhe për t'ua treguar teleshikuesve. Pas pak do rikthehemi sërish në studio. Një hapësirë e shkurtër publicitare. Jemi në të pjesë të dytë programit për të nisur me një dietë tjetër recetë. Zonja Vjolca, çfarë do përgatisim tani? Po, ta përfundojmë çik këtu? Po. Shiko sa vash që themi ne po zjen në temperaturë mesatare, shiko. Sa që mos të na ciknose dhe të ruajmë konsistencën. Pra, trazimi bëhet kështu. Shiko? Ja. Nëse do ta kemi temperaturë, thash që sa të nxjerrë yndyrën në sipërfaqe. Thash që yndyra është e mjaftueshme dhe urdhroni konkretisht. E fikim tani. Po. Hedhim majdanozin. Dhe gjithçka është gati për ta servirur. Mund ta servirim apo e servirim çik më vonë, se mos na e servirim më vonë, që të jetë pjata e freskët. E kam fikur tani. Shumë mirë. Ja, dhe mund ta largoj fare që mos ta lënë në nxehtësi më. Mjafton. Mbaroj receta e parë. Tani do bëjmë, po vjen fundjava, dhe pse ne gjyshet atë mëngjesin. Unë, personalisht, pras, gjyshe janë vetë, dhe mendoj që
edhe gjithë zonjat që janë gjyshe, e kanë qik problem kur kanë nipat e mbesat në shpi që kur zgjojnë nga gjumit kënë tavolinën plot. Edhe në qofë se i kemi vetëm këto tre produkte dhe i kemi bërë një herë në një formë, të ndrojmë formë dhe ti silim ndryshe në tryez, pa. Unë kam zgjedhur sot që mund të zgjidhni dhe proshut gjeldeti, mund të zgjidhni proshut viçi. Unë kam zgjedhur proshutën e pulës, ose një produkt nga fiksi që ju fëmit jo preferojnë më shumë. Mjafton t'i prisni, t'i bëni format që dëshironi ju, ose që mendoni që mund t'a kompozojmë mirë këtë kuadrat që të kemi me soljat, dhe do t'a mbështjelim dhe me djath. E shëqëroj me një qumësh, a me një qaj, dhe, ja. Se qaj do përgatisim sot, kështu që është... Po, edhe unë duan një... Një mënyrë mirë për ta shoqëruar, po. Se nga që kafe ne kam pirë shumë herët, dhe unë jam gati për një qaj. Oh, sa kujdes, do kisha bërë shumë rëmuj. Si që unë bëjë zakonisht. Jo, zonja Vjolca, ti e shumë me regull, të shikojnë, të ndjek me sy, sa mirë them. E regull t'jam unë. Jo, shumë për t'i sistemuar. Jam e regull, t'jam sistematike, shumë halli, kur gatu, jam shumë rëmuj a gjithë. E po, në kuzhinë ndodhen dhe këtë gjëra. Ja, për shumë, këtë e marë, fa, pehet këtu. Këtë. Nga të ndimoj unë. Tani kemi një petë sfoljat, dhe da prisim këtë petën në... Ja, e shohim këshu. Ja, këtu. Një. Në tre pjesë, vertikalisht. Dhe tre pjesë horizontalisht. Nuk do dalin kuadrata, po drejtë këndëshën, nuk ka fare problem. Një. Dy, ja, këtu. Dhe në dalin nëndë, peta drejtë këndëshën, copa drejtë këndëshën. Nëse cilë, mundohuni që shkrirje në petës të bëni në përmjet frigoriferit, të nëzirni nga akull, akulli dhe e vendosim në fresk, që mos në zbutet shumë. Tani, si që tash, do marë proshutën e pulës. Do të apë. Do të filloj në bazë, do vë nga një fejt, dy fejta, sa dëshëroni ju? Si e dini ju, se cila nga ne e di oreksin e nipave dhe mbesave tonë? Ja. Një recetë shumë e shishme për familjen. Gjitha për nipër dhe mbesat, si që tha dhe zdo një Vjolca, gjitha gjyshet mund të apërgatisim. Mund edhe të apresim kështu. Pa. Që të bëjmë atë mbylljen. Në gjysma pra. Pa. Ja. Dhe vendosim. Ti nxjerrun nëntë. Në bisfolja. Edhe tri ratë. Pa. Mhm. Në vëllë të afroj dhe tepsinën po ashtu, apo jo? Të afroj këtu? Mosë shumë e nëzë, jo, vërë, në regu. Qëta kesh më afer? Ja, ty? Vazhdojmë. Tre. Një nga një. Lexuam recetën? Po, vazhdojmë me recetën. Cilët janë përbërësit për të përgatitur këtë recetë. Atëherë, proshut dhe djath mbështjel në sfoljat. Na duhet një petë sfoljat, 200 gram proshut, proshutën që ju dëshironi, 150 gram djath pice, një vez, një lukë gjele qumësh, 2 lukë gjele susam. Këto janë përbërësit, shumë të thjesht, ju mund të përgatisni në shtëpi. Ja, zonja Vjolca, tani po vendos salamin nga fix, është zidhja që ju mund të bëni për të përgatitur këtë recet, për jo vetëm. Janë proshutët me shumë cilësi, proshut pulle, për jo vetëm një shumë lëshmëri që ju mund t'i gjeni tek fix. Nëse do një vëllëse të përgatisim dhe qajnë, tek qajniku që vjen nga interesante Albania, qaj alpin që e kemi nga ty, zonja Vjolca, a dhurat. Po. Unë se kam provuar, kështu që me shumë dëshirë pres që ta provoj. Po se kemi provuar me kur kemi qënë bashkë në bolë, ke pirë qaj alpin? Këtu, këtu. A, këtu? Këtu. Se kemi dhe këtu dy filxane shumë të bukur me njërë, po kemi këtu qajnikun që për pak sekonda është gati. Pra, është një kompozimit ilë. Nëse nuk ju bashkojt peta, afrojmë qik me shumë këto të dyja, edhe
I kapim tani dy skajet. Një cep këtej. Më ka shkrirë një qik edhe një cep këtej. Pa, bashkoj me njëra tjetrën. I bashkoj me njëra tjetrën, i fiksoj mirë këtu. Dhe i vendosim. Dhe, jo, do t'i lyem. Po, do t'i lyem. Po, do t'i lyem basi t'i kemi vendosur në tepsi. Në tepsi. Tepsi është kusht, edhe këtu. E kam këthyre, kam vendosur një letër pjekje për të punuar. Letër... I vendosim këtu. Po, letër pjekje fino, që janë shumë cilësore, zonja Vjolca. Jo, nuk mund të punojmë pa letërën fino. Unë nga ta, për ta transferuar nga ajo letra plastike, marë letërën fino që e këthej, po. Dhe mund të punoj rahat pastaj. Edhe nuk në gjithë, është shumë e mirë. Absolutisht për të një tërë. Me cilësi pra të thashtë të lartë, është arsyeja që ju të buzqesh një në kuzhinën tuaj, se si edhe një gam të gjërë produktash, që vetëm letër pjekje, por sfungjer, letër alumini, gjithka ju duhet në kuzhinë për ka që ne pastrojnë, për që bëjmë vëndin zidës. Që ndihmojnë për që këllqyre këshu në kuzhinë. Ja, fino, arsyeja juaj për të buzqeshur. E shikoni dhe të vendosur aty në tavolinë një gamë të gjërë produktesh, doreza, pra sfungjer, telenësh, letër pjekje, telefon, letër alumini, gjithçka që ju dëshironi, pra fino, ua mundëson për të bërë një gatim sa më të lehtë, se duhen këto gjithë këto aksesor që të na thjeshtojnë pak punën. Okej, po e vendosim të gjitha në tepsi një nga një. Këto do të fryhen, nuk do të rrinë kështu, do marrin një formë shumë të këndshme. Po. Dhe nuk flas pasaj për shijen. Po të gjoj pak tëftuari që po flasin, po gumëzhin aty. Jemi gati, zonja Vjolca, të bëj unë qajnë? Po, bë qajnë, bë pujicin, bë qëfar të duash ti. Po, unë vetëm bë dy e këtu. Qajnë një kun nga interesante Albania. Që, ja, do hedhim pak uj. Vetëm se qaj, që tjeti shishëm dhe i shëndetëshëm. Po, zonja Vjolca. Do zjesh ujnë, do vendosësht qajnë këtu, kjo tjetë fikur. Dakord. Qajnë, do të avim në njësi, do të shplajnë pak fare. Atër të hedhujnë. Kemi sasin të shkruar këtu, pra si që shikoni. Po. Gjusëm litrë, një litrë. Po. 1.3 litrë. Do hedhë një litrë gjusëm. Do hedhë gjusëm e këti qajtë, se qaj kemi sa duash. Dako. Do të avesh këtu, edhe. Unë po shkoj me një litrë për sot. Mjafton, do më dhe një litrë janë 5 gota nga 200 ml. Atërë, unë hetë 3 fije qaj, tek të gjatë, për në një që në përnandjek 3 fije për një 200 ml. Shumë. Pasta i hetë në një karafil, në një gjokë shu, për të pasuruar që tjetë sa më i fuqishëm, sa më i shëndeshëm. Imi gati. Atërë, këtë qaj një këshumë i thjesht për të përdorur, ne e kemi rëguar dhe hërët tjera në program, ja, vetëm me një buton, ndizet, dhe kur uj të jetë nëzehur, të ketë arritur nëzehin maksimale, fiket vetë. Pra, nuk e nevoj që ju të shkoni e të shikoni, është ngrohur uj të mamë, është gati, jo. Vetë ka një buton automatikisht që e bën këtë proces. Dhe këtë qajnik vjen me një çmim ofertë prej 2200 lek të reja, pra është një çmim ofertë që ju mund të përfitoni në interesante Albania, ju mund të porosisi numërin telefonit 069-94-22-425, po ashtu dhe në faqin Instagrami që është tashmë në ekran, që e shikoni dhe ju mund të shkruani në Instagram, po ashtu numërin telefon që sa po përmënda. është një çajnik i qelqë, që ju mund të përdojnë një vetëm për të bërë qaj, por edhe për të ngrohur ujnë që ofësë ju duhet për një gatim. Pra, jeni duke përgatir një recet, ju duhet ujë ngroht, kjo është një mënyrë shumë e mirë që ju mund të përdojnë një këtë pajisje, pra për të ngrohur ujnë, për të shërbyrë qaj, ja, në kësot kemi përgatitur sfoliat, proshut me sfoliat, dhe kemi do shëqërojmë me qaj, unë dhe zonja Vjolca. Për pak do jemi këtu të ky këndi për kujtësin Ola. Një Vjolca, ndërkoj që ujnë ngrohet, mund të... Në moment që të fiket të ajo, qajniku, do të hedhësh qaj dhe të vendosim kapakun. Ja, e shplaj unë qajnë tani për një minut. Tani i lyva të gjitha petat, i lyva me gjanë, do thosha, i lyva... Me vez
Vezo vital. Tani me pak susam. Pa. Ja. Dhe drejtë në furr, në temperaturën 190 gradë, për 20 minuta, derisa këto do fryhen, do marrin atë ngjyrën e artë. Furra është para ngrohur. Po, para ngrohur është furra. Patjetër. E vendosim. Po, shumë mirë është. Vazhdo. Nuk ka vendosur zonja Vjollca? Po. Kjo është puna jote. Ja tek jemi. Ok. Ja, dhe tepsia është në furë, po ne tani do shpallim në këtë moment e kujcinola, sepse është ditë e enjtë dhe kemi kujcinola dhe do kemi një fitues, besoj sot. Kalojmë tek këndi, dedikuar për Millin Ola. Ju e dini tashmë që Milli Ola sjell një gamë të gjerë produktesh të millit. Pra mill për çfarëdo lloj përdorimi, mill i bardh, mill për të gatuar byrek, për të bërë bukë, për të bërë petulla, çfarëdo lloj gatimi. Është momenti që ne të lidhemi me telefonuesin e radhës, nuk e di nëse e kam. Po, e kemi. Përshëndetje, mirë se vini. Përshëndetje, Dona nga Tirana. Edhe një herë ju lutem emrin? Dona nga Tirana. Bona. Dona. Të përshëndes, Dona. Faleminderit që u bëre pjesë e programit, pjesë e kuicit tola. Jemi gati për të luajtur së bashku. Okej, do provojmë. Po. Atëherë, para dy ditësh, zonja Vjollca ka përgatitur trigon me shijen e baklavas. Sa gota miell ka hedhur zonja Vjollca për të përgatitur këtë recetë? Për të përgatitur brumin. Brumin, po. Po, për të... Nuk më kujtohet mirë, po sem 3, e kam parë si recetë. Jo, je për alternativë. Ke alternativat? 4 4 deri në 4 gota e gjysë. Cilën kam bërë unë të parën apo të dytën? Besoj 4 gota. Besoj 4 gota. Duke ditur masën e gotave. Alternativën e dytë të thash. Se kapi. Nuk ka problem. Do ta falenderoj shumë që bërë pjesë e kuicit. Do kemi mundësi bashkë për të lutur sërish në ditë të vazhdim. Faleminderit edhe për ty. Jemi gati për të pritur një tjetër telefonat, një tjetër besoj teleshikues që i bashkohet programit për të lutur me ne sot. Përshëndetje dashur. Mirëmëngjes, si jeni? Mirë, faleminderit shumë. Mirë, faleminderit. Jemi gati për të tërë së bashku për kuicin Ola? Po. Atëherë, kunguj të njom me kos dhe hudra. Sa luk gjele mill hidhen për të përgatitur këtë recetë? 4. 2 luk gjele odhi që përdoren për të spërkatur që skuqen kungujt mund të përdori dhe më pak se i siti me atë kulesën. Oh, faleminderit. Zonja Vjollca e shikon, shpallim fitusin. Po shikon sa të vëmendshme që janë teleshikuesit. E meriton. Bëri shpjegimin gjithë recetës. Falenderoj shumë. Kemi fituar kështu kuicin Ola. Faleminderit shumë, faleminderit. Të përshëndet natën e mbrat. Faleminderit Zonja Vjollca. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ja, dhe sot kishim një fitues. Zonja Vjollca dhe çaj u përgatit, të lumshënduar. Shumë e bukur. Mori shumë shumë e mirë. E lëm, do 5 deri në 8 minuta, po 5 minuta lëre ti dhe pastaj na i. Unë do vit të shqiroj pas pak në për të pirë çajin së bashku. Po unë më duhet të ikësh. Po ta mbyll. Jo, një minutë sa të. Po patjetër. Shohim. Se ky është interes i përgjithshëm. E di si është bërë? Po kajmak. Kajmak. Është bërë e mrekullueshme. Nuk më mbushim plot. Kishe gjë ti, Linda? Jo, shumë okay. Linda e provoi. Po, e provova. Kripa ishte tamam, gjithçka ishte tamam. Shumë e shijshme. Edhe ju bëft mirë. Po. Të lumshin duar zonja Vjollca. Kjo ishte me bukë thekur. Kjo ishte receta përgjes me patatën. Dy feta të vogla ka. Po. Dhe shkëllqyshë. Të lumë shënduart. Falem dhe vjolëta, mbyllim këtu bashk, na presim tëftuarit për pak, që do shkojmë një hapsir të shkurë të publicitare për të bashkuar me pjesën tjetër me tëftuar dhe agiden. Sukses, Elinda, bashk, miru pashë. Falem derit.
Jemi rikthyer në këtë pjesë të studios për të bërë sot një bisedë fantastike me të ftuarit tan. Le të fillojmë një herë të prezantojmë të ftuarit, Ritan Liçaj, Pejana Elezi, Adela Hysenllare dhe Stresi që sonte me ne edhe për veç temës për të prezantuar albumin e tij më të ri, i cili del më datën 1 qershor. Për festën e fëmijëve kemi një dhuratë, ka një dhuratë Stresi, po për të do të flasim pak më vonë, sepse në fillim do të diskutojmë në fakt për raportin shoqëror, nëse vazhdon të jetë po i njëjtë pasi dikush hyn në një lidhje apo aq më tej nëse vendos të martohet. A i ruajm po njësoj ato marrëdhënie shoqërore që kemi pasur? Po e nisim bashkë Stresi. Çfarë ndodh nëse lidhesh? Faleminderit për ftesën. Faleminderit për pjesëmarrjen. Edhe për sa i përket temës, më pëlqej tema dhe prandaj pranova që të vi. Ta flasim këtë temën. A ndryshon marrëdhënia me shërin pas martesës, por pas martesës, pas fijesë, pas njëri lidhet, krijon një raport. Ne po flasim për martesë, jo fijesë. Aktualisht. Po, do më përgatit të flas pas martesës. Mirë, po, ti nuk je martuar në DNA-n tonë. Jo, un kam qenë i fejuar, jam i divorcuar aktualisht. Edhe kam një eksperiencë të tillë, jo se nuk e kam, por më e kam kaluar. Edhe të flas për mendimin tim individualisht, mendoj që duhet, do ka disa ndryshime, sepse në atë moment duhet t'jesh shumë i fokusuar në partneren, përderisa ke bërë një hap serioz që të shkosh më tej, por te shoqëria pastaj, mendoj që duhet i vesh pikat mbi, dhe t'kesh një shoqëri të mirë që të kuptoj, por ndryshon pak, le të themi, ai që ditë mbaja të balancën, më kupton, vetë në aspektin personal, si ke ruajtur balancën, për shembull? Je nga ata që njerëz që i kufizuar të shoqëria, se duke pas parasysh karrierën tënde dhe miqtë të shumë që ti ke, është pak më vështirë, mund të themi. E vështirë është, kufizohesh sa do pak, me punë që vartë qëfar punë është ke. Po unë nuk jam kufizu shoqërë Zotit, sepse unë kam, le të themi, rreth 32 vjetë, po në të njëjtën lagje, dhe po aty kam qenë i lidhur, i fejuar, si të themi, shoqërinë, po aty në atë blokun tim. E ke pas afër? Po, aty kemi qenë afër. Po si ka ndikuar në raportin e çift, themi, a ka duke pas parasysh që ti s'ke ndryshuar me shoqërinë, mos ka ndryshuar pastaj lidhja jote, jo, raporti me partneren? Jo, është ajo, është ajo. Ato ka mirë kuptuar, le të themi. Nuk ka mirë kuptuar, po gjithmonë si të themi, femrat kanë nevojë për përkushtim. Kupton? E gjithmonë i kërkojnë pak atë partnerin, shikoj se tani jemi ndryshe, shikoj pak kështu, kështu. Po jo, unë kam ditë ta menaxhoj shumë mirë atë fakt. Ke pasur ndonjëherë ndonjë zëng se pse po del me çunat dhe nuk po dalim bashkë? Ose çunave mund të këtë ngelur hatri që bo, ngele me... Jo, çunave të ngelur sa doj hatri, se është problem pra. Sërëci ka që... Se cili ka vënd në vetë, besë. Po, pa tjetër. Normalisht janë këto gjërat. Më në duke par jetën tonë që dalim shpesh, në më thënë, uthtojmë, atë shëshrinë e zjerume. Pra si e zutë arruar faktu që ke dhe një person që të pret në shpi, kupton, ajo është gjë më rëndësishme, si dhe mos shtëpia. Duke i lënë kohën e vetë shokëve, impenjime ndaj shtëpis. Unë kam ditur të jem një burë shumë i mirë, por jeta kështu e ka edhe. Edhe gjëra ndryshojnë. Rrit në njëherë se rrugët ndahen. Po. Në rritan për ta njësër bashkë, po në aspektin tonë të temi personal, si ka ndodhur? Më di që ti mund të kesh shoqëri të shumë se puna, po, profesioni, pa tjetër. Po, shoqëri ndahen, a? Edhe shoqëri vjen një stadium ndahen. Ka miqësi, miqësia ata të cilët ti flet si me veten tënde, që janë të vjetra, të konsoliduara shumë mirë, ka miqësi pune, ka miqësi dhe interesi, po që unë nuk i quaj miq. Ata të interesit që unë të bashkëpunëtor. Pra edhe këtë miqësia ka ndarje. Ka ndarje kur vjen puna që njeriu bëhet çift, fillon një jo, për njeriu, për njeriu. Pastaj te çifti unë ti me shoqë kemi edhe miqësit i kemi të njëjtat. E keni pas që për, i kemi pas që përpara, që kur jemi i njohur. Kemi pas miqësi pothuajse të njëjtat. Dhe nuk ka ndikuar shumë. Kemi qenë frekuentonin po të njëjtët miq, po të kur filloi kufizimi në thojza, jo total, po një lloj kufizimi, kur nind ndjemt. Kur bëre baba. Po, sepse pastaj dedikimi ndaj familjes është i gjithmonshëm, edhe pa fëmijët, po sidomos me fëmijët bëhet më i madh. Sepse nuk ke vetëm bashorten, ke edhe fëmijën. Sepse babai duhet të prindërojë. Nuk ta maj nusja ushtari gatshëm, un po dal po pi me shokët. Jo, jo, jo. Duhet ta lash, ti ndrosh dhe pelenat, ta vesh edhe në gjumë, se gruaja mund të jetë dhe e lodhur, sidomos muajt e parë kur është një gjë që gruaja shkret masakro, çdo 3 orë duhet çohet, no.
ose kur temperatura fëmijës janë të vegjël, do jesh aty. Dhe normalisht ajo pastaj vet kufizohet njeriu, në kuptimin e mirë të fjalës, se ke dy motive të rëndësishme për të qenë më pranë familjes. Por gjithmonë miqtë e mirë mbeten miqtë e mirë. Dhe nuk më janohen asnjëherë, e gjehet koha. Kur është dëshira dhe vullneti, gjehet koha. Dhe për familjen të mos i mungoj asgjë, jo në kuptimin financiar, por në kuptimin njerëzor, edhe mikun edhe shokun. Sigurisht me mikun e me shokun nuk do takohesh pak më rrallë, por e di që e ke aty, ose e di që dhe ai të ka aty. Momentin që ka nevojë ti do të shohësh. Mund të ruhet, edhe pse ndryshon. Edhe momentin që ai ka nevojë, në dy të natës ti do i shkosh sikurse dhe ai flasim për miq. Ne deri tani po flasim për kohën fizike, se sa ngushtohet, dhe në rastin e Neritanit është më familjar, ka dhe fëmijë të rritur. Po unë do ta kam pak dhe në aspektin se sa të lejon partneri ose partnerja që ti këtë kohë, që edhe mund të jetë fizikisht pra me bollëk, prap të mos e shpenzosh me shokët ose me shoqet, se nisin këto xhelozirat e para. Pra, mendoj këtu fillon problemi, se pastaj menaxhimi i kohës, patjetër që kur ti ke një lidhje serioze, aq më tepër kur ti bëhesh prind, do ke shumë të kufizuar kohën. Problemi është nëse ke pak grinda vetë partnerin ose partneren. Apo çunat më shumë. Po jo, nuk më pëlqejnë këto stereotipe, se mendoj që është shumë individuale, varet se si është partneri, nuk është. A den mund të themi që janë shkak për xhelozi, daljet e shpeshta me miq? Po patjetër, mund të them që janë një nga arsyet kryesore të zënkave, sepse ti ngele duke dalë me shokët, se kur del partneri me shokët, çfarë do bëj? Do pi disa gota alkool, duke pirë disa gota alkool, do ngacmoj një gocë tjetër, pra kështu nisin skenat e xhelozisë. E njëjta gjë edhe me vajzat, nëse ti do dalësh me një grup gocash, je për shef, je pa partneri, nuk po them që ty të kufizon kjo gjë, sepse nëse ti e ke në mendje, nuk pret sytë e partnerit të ruajnë. Por që ndikon, kur ti je në një grup shoqëror, vetëm me shoka ose vetëm me shoqe, predispozita që partneri që ke lënë në shtëpi jetë më xheloz, mendoj që është më e madhe. Po, kjo do të thotë që personi që ka dalë, domethënë duhet të jetë më i lëshuar se sa kur është me partnerin, apo jo? Po jo, të thash këtë, po them që s'kam patur këtë. Duke ndenjur në shtëpi fillojnë dyshimet e para, fillojnë shpeshtohen telefonatat, po sa po vonohesh, po pse vetëm me këtë shoqë je, po ç'është kjo shoqëri që nuk e njoh? Pra, po them që ka dhe të tilla raste, nuk po them që... Pra, Adel, ja këtë pytje në telefon, kur Del, ti kanë qënë, ha? Burim që kanë hatë, po, shumë rëhatës. Se stresi di, dhe më thënë artist, për ti mund të jetë gjithë kohës me gosa, studio, me... Asë nuk i bje në njerë telefonit, ma ka shumë raste që asë nuk e shoqëroj, kur e do dali me shoqërinë e vetë, sepse në fund të ditës, unë me shoqërinë ti me kam mua betet e mija, kam gjërat e mija, kledi me shoqërinë e vetë, ka gjërat e veta. Nuk më zhdukur asnjëherë shkak për të qenë xheloze apo për të nuk e kemi pasur. Po janë apo kur thua dalje, sa të shpeshta do të jenë të dalin, nëse daljen sa të duash. Çdo fundjavë për shembull është normale që pak që njeriu ka këtë partner të qëndrojë në shtëpi. Për mua Ledi, po themi në këtë rast, në rastin që të dalë me shokët, si e mendon? Unë nuk e kam problem, njeriu ka nevojë të dalë me shoqërinë sa herë që ta ndjej për dalë me shoqërinë, sepse disa është puna, Armelin, ca gjëra nuk fliten vetëm me partnerin. Më thënë, ti mund të diskutosh 90% të gjëra, por njëri ju ka nevoj dhe pra të shoqen e ngurë që të njef, që fmi që e rritur, ti thuash një djesit tënde, një gjë për cilën ke nevoj, ka nevoj dhe pra të shokun e ngurë, edhe si ku për tuan ku për mu, ka nevoj për shokun e ngurë që ta thot, ora, pe janë, am ka të shmën, ka bë. Nuk e kam problem fare këtë pjesë, në më thënë, përveç fakti që ne të pak të në raportin tim sa e me një orë, Klidi ka ditur shumë mirë se sa rëndësishme ka qenë shoqëria për mua. Dhe unë atë them gjithmonë mos lënë zoti pa shoqëri. E ka thonë mirë popullin. Unë si fëmijë vetëm që s'kam pasur as motër as vëlla, të gjithë mbështetjen time të madhe e kam pasur nga shoqëria e ngushtë. Kam një marrëdhënie jashtëzakonshme me ta, sa zgjohem gjithë deri ku flen në darkë me gjithë kohës duke fol me njëri tjetrin. Patjetër kur bëhesh me fëmijë, sa që thënë deri tani, unë pothuajse 2 vite e kisha haruar se ishte të dilje të pije kafe me se pushime, jo, po të dilje të pije një kafe një orë. Tani që jesh rritur, janë kanë dedikuar akoma më shumë kohë edhe shoqëri, sepse është shumë e nevojshme edhe për ne si individ të vazhdojmë të kemi raportet tona. Po, mirë, vetvetiu kur je lidhur me Kledin, domethënë nuk të vjen më natyrshëm që të shpenzosh pak më shumë kohë me të për ndodhi pandemia dhe do s'dom që rrije se s'bën me të. Ne na qëlloi pandemia dhe ishim 24 orë në shtëpi me njëri tjetrin, se unë qëllova edhe shtatxhan pastaj dhe domethënë fillimet e mia me Kledin kanë qenë çik të me hapa Galopan, do më thënë, edhe nuk e patëm këtë gjë. Patjetër të rinim shumë me njëri tjetrin, unë Kledin e kam prezentuar me shoqërinë time të ngushtë, Kledi po ashtu me vetën, do më thënë, dalim, andarka me shoqëritë e njëri tjetrit,
për ta pasur këtë marrëdhënie. Okay, pastaj ka dhe të njohur e gjëra që thot Neritani që nuk të bie i takon dhe thua do kemi kafe poshtë do takon dhe ti nuk takosh asnjëherë në të vërtetë. Por që me shoqërinë e ngushtë unë mendoj që të martohesh ose të lidhesh apo të bësh dhe me fëmijë dhe ti më njanosh ata. Më duket një nga veprimet që unë do të bëja. Po lloj i të dalës a ndryshon? Se është tjetër gjë domethënë të dalër si shpesh të si numër dhe tjetër gjë se mflihet gjumë me thënë drejtë ose mund të çon në një kamë fuqi që të dalë klabeve domethënë. Për shembull mund të ndryshojë kjo në një lidhje nëse ti më përpara ke dalë me shoqët gjithnatën deri në 2, 3 nuk po po e heqin fëmijën. Kjo është një nga gjërat që ti nuk mund ta bësh do fundjavë, domethënë sepse nëse je në një lidhje. Po patjetër, se kjo nuk kjo pastaj është abuzosh me atë gjë. Ti mund dalësh një herë në muaj, jam okay. Një herë në 2 muaj, po të fillosh që ti ta bësh çdo fundjavë. Tash i gruaja shkoi në shtëpi në orën 4 të mëngjesit edhe burri tet në gjumë tani, kjo nuk më bën sens, domethënë. Po nëse ka bërë këtë jetë më përpara? Po, po ca gjëra ndryshojnë se po të pak punat e vazhdon dhe vetë. Është një lloj kufizimi pra mund të bëjmë. Nuk është kufizim, jo, nuk e quaj kufizim atë gjë. Ndryshim. Po ka ndryshim sepse ndryshim për shtatjen e një çifti. Domethënë ti nuk je më siç ka qenë 20 vjeç edhe 35 vjeç. Dhe këto ta kufizon edhe mosha, edhe pjekuria, edhe gjërat, nuk ta kufizon vetëm partneri këtë gjë. Unë për shkakun siç dilja 19 vjeç, edhe kur kam qenë pak lidhje, nuk dilja më kur isha 26. Sepse kisha zauruar atë pjesën e të dalurit natën, nuk është se do të mos nevoja të themi, e ke kaluar të eksperiencë. Jam shumë dakord me këtë që thot Pejana, por çështja e zaurimit ose nëse ti je shumë angazhuar në punë me orë të gjata, realisht ti nuk ke nerva dhe mendje të dalësh aq shpesh krahasuar me një kohë kur ti dilje çdo fundjavë. Por të jetë partneri, arsyeja pse ti nuk del më, për mua kjo nuk është nuk mund të jetë absurd, nuk është arsye. Kur vjen fëmia, është si para dhe mbas Krishtit. Ndajnë dy kohë, po, është e vërtet. Është e vërtet, dhe mua më ka ndodhur. Kur ishim pa fëmijë, akoma që ishim martuar, në kuptimin të celebruar, i bashkëtonim, ishim ku lefqen, ku deltym, thot populli, prem të shtun pub deri në tre, no. Knaqeshim, ishim tri, shikonim jetën me shoqërim me tri. Momentin që muajt e fundit të shtatzanis, që femra duhet bëj kujdes, sigurisht unë do isha aty, nuk mund të shkoja në pub. Lindi Marku, mas 6 muajsh, i them Vjerës, që e kam një ritë mrekullueshëm, i them Lilo, majtë ti qik Marku në të nëzjerë një 4-5 orë në pub, se i me shoqe e frutë e pistën. Nuk ule një sekundë, se vdes për të kërcyrë. Unë edhe ulesha, e s'ule. Dhe së të nëzjerë, i thesh, të shlirohet i qikete, se u bëhu shtari gatshëm, aty ka i vit që s'dele shkrete, se shtazania, gjiri e fëmija, e usmurë u bë. Po, thame, e kam unë. Vajtëm të dy, unë i birë të modhe, olëta një birë të vogël, s'po kërcete, është që ka no, po si thashe si gjo, po e rria, po e shifë. S'pio asë gjysë më në birës vogël, në thamu, o nërë tha ikim shpitha, s'po më rrjet, që nuk ule një sekund, pse se ishte vëmëndja atje. Asë mu s'po më rrjet, me thonë drejten. Se kishte i koha, u bukur, po është aje atje, a hongri, a fjeti, mos po grindet, mos i ka i temperatura. Dhe faktikisht, kur vjen fëmija, ca gjëra reduktohen, po nuk është se në një humbje për kundrazi. Do dalësh, do hash një dark me miq, po nuk do shkosh më në pub tani në këtë mos e mund gjesh çunin aty në pub. Unë dohet pse pak stresin. A të ka ndodhur që e ke kufizuar ndonjëherë partneren tënd dhe i ke thënë shiko, këtë dalje nuk mendoj që duhet ta bësh. Është pak ovon, nuk më pëlqejnë këto rrethy shoqëror, se ka edhe kështu. Do që të në këtë lloj ndërhyrje? Unë nuk më ka ndodhur asnjëherë në rastin e tij, sepse kam pas një vajzë mrekullueshme në krah. Radisht. Le të themi një vajzë zonjë në llojin e saj dhe në moshën që kishte. Jo, s'më ka ndodhur sepse ajo kishte një shoqëri shumë kofizuar, më ja nifja shoqërinë e saj të ngushtë. Pra duhet ta njohë partneri gjithë shoqërinë e partneres, patjetër. Patjetër, përderisa shoqëria ngushtë, duhet ta njohë dhe duhet ta njohë njëkohësisht dhe shoqërinë time. Dhe pastaj bën ato zgjedh, dëgjosa ai shoku jot më duket pak kështu. Këto gjëra ndodhin dhe këtu duhet mendoj që duhet i marrësh me sportivitet. Ja, apo ajo ty, ajo më pëlqen filani. Për shembull, po se duke i pa djem televiz. Edhe shumë të saktë. Po pra do kemi ta bëna ajo se intuita është shumë e fortë. Dëgjoj, Raki. E ke reduktuar mbase daljet më të? Jo, gjithmonë jam në mbrojtje kur flitet për diçka që s'është aty. Pavarësisht pa marrë parasysh nëse është shoku im apo shoqja, gjithmonë mundohem ti ulet të dëgjoj se është djali mirë. Çdo kush ka ato tekat ato lifestyle-in e vetë. Pra ruaj një lloj balanci, mund të themi stres. Patjetër, për gjithmonë ruaj një balanc për mirë. Gjithmonë në jetën time kam ruaj një balanc për mirë që të jemi aty në mes. Pastaj nëse anon që vërtet atë shokun duhet
Unë nuk mendoj që... Po flasim vetëm për shok, të më thënë nga ana... Po pra, për shok nga ana ime, po për shokët. Po kur nëse të do bëhe fjalë që të kishe shoqet ngushtat e dileme të, ose nëse partnerit e do kishte shok të ngushtat, do dilte me ta, do ndryshonte atë... Dëgjoj, shok të ngusht... Pashtë mardhënja? Shok të ngusht, jo, s'ka. S'ka. Asun s'kam shoqet ngusht, kam për thjesht, le të thasim drim të tema, se për derisa jemi mbas martese, shoqja ngusht për mua është tepërt. Shoqja ngusht do ta ndaj atë vije, nuk është si përpara që kam ato konfidencat me shoqjen ngusht që do ta kap, do ta përqafoj apo se kështu është me shoqjen. Se ndryshon, të përqafimi ndryshon. Jo, nuk është ndryshon, po nëse partnera tani me shoqjen ngusht nuk mund të jesh të shtëpia saj në Turqi. Okej, okay, patjetër të janë gjëra pasi. Po këto janë gjëra që ne i kemi pasur vërtet, un kam shumë shoqëri të ngushtë dhe shoqe, le të themi në ekrane që janë shumë famshëm aktualisht. Kur isha single më thirrnin tek shtëpia vetë sepse e kisha si motër. Po mirë, tani mbas se mund të shkosh me partneren, po çdo më thënë si. Që nuk duhet të bësh më i bie të mos bësh më të njëjtën jetë. Po të njëjtën jetë sigurisht ti s'do të bësh. Si mund ta bësh të njëjtën jetë kur ke këto kur ke një partnerë që e do dhe të do dhe të kërkon pak ndryshim sadopak. Normalisht se ti, në qoftë se jeni martuar ti nuk mund të vish të sakrifikoj, le të themi, të ndryshoj dhe pak atë jetën e tij stilin e jetesës. Po kemi ndryshuar identitet për dashurinë. Magji për shembull, se është stresi. Unë me se kam shok të ngushtë, i kam sot e kësaj dite. Patjetër, unë me shokun tim të ngushtë kur iknim po pushinë, flinim gjithmonë të dy. Se merrnim në shtëpi, ishim 4-5 veta dhe ishim gjithmonë unë dhe ai flinim në një dhomë vetëm të dy me njëri tjetrin. Saqë shumica e njerëzve do me thënë nuk e konceptonin do të këtë gjënë. Edhe partnerë që e dashua që kishtë a i në të kohë e tjere tjere, ore, ne ishim... Nuk bëjë gjeloze ajo? Nuk kap se të bëjësh, sepse neve ishim si motër e vla dhe vazhdojmë jemi si motër e vla. Do me thënë, njërë që ne njofim familjet e njëri tjetëri, dim çdo problem, çdo hall, çdo... Po partneri, për janë asi ka reaguar, për shumë, kur të ka njohur edhe i këtë reguar të loj raporti që kemi shokun të në të ngusht. Mërmelin, unë jam shumë... Se nuk është shumë ndeshur kjo, për shumë. Jam shumë sinqert në këtë gjënë, sepse njëri po të ketë nëjgje për të fshehu, nuk e tregon fare, do me thënë. Që përsa kohën e them që ore unë me filanin kam këtë mardhënje, kam pas të mardhënje dhe vazhdoj të kem këtë mardhënje shumë të afërt, unë nuk e kam ndryshu mardhënje me shokun tim të ngushtë. Absolutisht, as nuk e qenë për mënd, pa tjetër e marim, dalim me kledin, dalim bashkë, është e pa diskutushme. Por që unë ta distancoj dhe të ndryshoj, dhe me thënë, as nuk e konceptoj do që dha i po të fejot, ose po të lidhet, dha i ka qenë një lidhje, nuk është ndarë nga neve. Nga... Ne kuptojnë. Se ne kemi që një grup, dy shok dhe dy shokje shumë të ngusht me njëri tjetërin. Nuk ka reaguar keq sepse s'ka pse, nuk ka arsye ora në këtë botë. Po do vazhdoje. Po nuk kam lindur me burrin tim, siç dhe burri nuk ka lindur me mua. Edhe Kledim ka prezantuar me shoqet e veta shumë të ngushta. As nuk e kam problem fare të rri, të bëj, nuk më, domethënë nuk e mendoj fare këtë gjë, nuk e ndoj. Ti e ke kritikisht e qet në shtëpi kur Kledim pasi ka dalë në shoqërinë e tij. Absolutisht fare. Jo, të mundon. Tani për shembull që Kledi është edhe jashtë vendit. Kledi ishte jashtë vendit dhe Kledi për shumë ka ndjetur për 2 javë në shtëpi me Blon, në shtëpi te prindërit e Blona që rreti për shembull. Kishte gjithkohës, kishte dalë me Blonën, po hante darkë me Blonën, anin drekë të dy ishin gjithkohës me njëri tjetrin. E ke ditë non-stop ku është pa. Blonën e njëri. Mund të ketë gra që mund të bëhen xheloze për këtë pjesën, më kupton? Unë patjetër ka ka e di kur është duar. Është besimi plot. Sepse do gjë çdo lloj gjë që të bëjë unë apo të thënë me sërish me shokun do ta vazhdoje ta bëj. Që di që nuk të trajton, nuk e bën, nuk e bën. Vjen tani një gjë, mendoj që njëri do të gjej, do të gjej të ngjashme me ti. Ta përshtypjen ke është me tip, po? Është me tip, njëri që të kupton. Nuk kam dalë shumë, Kledi ka dalë shumë tani, këto janë vogël, dhe më thënë të kapesh në këto gjëra dhe të mos të... Nuk e di, për mua gjelozit, nuk kam qënë asë njerë natyrë gjeloze, do me thënë që të arijat, jo po mos dilte me shoqet, jo po... Ti nuk e mban dot njëri, ndash dali me shoqet, ndash me shokët, ndash një gjë që vetë edhe pse fillojnë këto ndryshime, mendoj që ndikon sepse si unë ose partneri ose në çdo rast, domethënë që flasim, ndikohen nga mendimet e të tjerëve, pra nga opinioni publik që po si s'ke turp ti duke e vënë çunin në setër, po si s'ke turp ti gjithaj çuni e lidhur ti, kjo vazhdon del e pashtot del. Me këtë, e pashtot me atë. Pra, nëse ti je njëri që ti ndikohesh nga opinionet e të tjerëve, jam shumë e sigurt se dhe arsyeja pse këto reagime vijnë nga partnerët reciprok, ndodh vetëm për t'i dalë për zot, për t'treguar shikoj se jam burrun tani, unë do ul, unë lëm dhe setrën time para shokëve. Në punës, unë isha gjithkohës në stadion vetëm me meshkuj, se s'kisha, domethënë Kledi bie që do mdante që në fillim. Jo. E vazhdojmë të diskutojmë stresin dhe ta nisim bashkë pjesën tjetër sepse na duhet të shkojmë në shumë pak minuta publicitet dhe do të rikthehemi pas pak për të diskutuar se tani u bë edhe më nxehtë situata. Një temë që në fakt ka ngjëllur shumë debat dhe në publicitet. A vazhdon shoqëria e njëjtë
pasi kemi krijuar një raport në çift, fijes, martes. Dhe nëse vazhdon, le të themi, kur ka një moment që mund të ketë edhe kufizime. Në fakt na sollën eksperiencat e tyre jetësore, Pejana, Neritani, Adela, stresi, po doja të ndalesha nëse e dashura, partnerja, bashordja, del për shembull një natë vonë, klap. A bie telefonin? Ke një merak, doja drejtohesha te stresi, të na tregonte pak merak? Gjëra, merak, shqetësim, MKJ. Ti e di mbas se MK është, se e ke kuptuar. Natyrisht që do e di MK është. Ai do e dinte edhe kush është vërtet. Do kishte edhe ndonjë mbas. Ka të bëj, janë njerëz të llojit tim, të tregoj si është lloji im, flas për veten time. Mentaliteti im është mentalitet shumë, domethënë i përgjithshëm në jetën tonë. Nuk jam nga ta djem. Nuk e di se çfarë mund ftitet apo çfarë mund mendohet për mua. Unë jam lindur në Tiranë dhe rritur në Tiranë, në Selvi. Kam 37 vjet familjarisht. Domethënë nuk dua të prek pjesën ku janë rritur, po dua të them që jam shkolluar te Fanoli, te pastaj gjimnazit e Samiu, e kam vazhduar në Belgjikë edhe me radhë, domethënë e di jetën plëmdores. Majsa mendoj unë. Normalisht duke folëm pak më parë për shoqërinë që duhet ta dim, kë ka shoqëri vajza apo kë ka mund. Në momentin e parë që unë e di se kam partnerëm, kupton, dhe e di që ajo del në një klub me shoqet e veta, mund po atë rast nuk e marrën në telefon. Për ta lënë të qetë, që tjetë e qetë me shoqet e veta, që mos ketë mendje të unë o bubusim, mos mendon kështu Arkimedi, o bubusim mi bie telefonit, kur nuk do t'i bia telefonit. Do më thënë, duke e ditur që partneri nuk mund vinë 6 në mëngjesit mbas klubit. Ajo dihet. Nuk kupton? Pra ndryshojnë oraret stresi. Po jo, po s'mund të vijësh në 7 mëngjesit. Kur gdhi. Jo, pa, jo, ajo nuk ka logjikë. Kjo s'ka logjikë, sepse po ta bëjmë me të njëjtën gjë në 7 mëngjesit. Edhe s'mund të hapet dera, edhe janë këto. Por duke ditë çfarë njeriu ken krah realisht, unë nuk i kam këto mendime të këqija, le të themi negative në kohë që ka dalë me shoqjet e ngushta, po kënaqet. Normalisht do ndikoj në atë klub ku shkon që unë t'ja rezervoj, pasi unë këndoj nëpër klubet e Tiranës. Dhe të kërkoj që të lutem ma keni kujdes, është normal sepse sot ka njerëz që mund të jetë shumë vajzë e mirë, por ka meshkuj në zgjidhja që të ngacmojnë të çojnë një pije pa ditur se e disfavorizuar. Dhe kjo ndodh për ditë, sepse janë 4-5 goca shumë të mira, kanë dalë me shoqërinë dhe për një moment i vjen një pije në tavolinë. Tani fajin e ka dhe kamerieri dhe fajin s'mund t'ja dësh njeriu të. Pra je, bën gjestin e vetë. Më këto fit... Ai mund t'a bëj, po njëri mund t'a bëj, po t'a pranoj, po. Edhe unë si shtash nuk e kam atë mrak. Unë për rrethin ti familjar kujdesëm në çdo detaj. Normale. Po së shtatë për problemi, unë nuk përndoj që problemi është të çështjet e orareve, të çështjet e pijes. Këto janë vogëlsira, janë gjëra shumë të vogla që ti orari është shumë e vogël për ju. Po sepse e dashura jote, partnera jote mund të kthehet në shtëpi në orën 2 të natës dhe ka bërë çka ka bërë, po marrim rast hipotetik dhe mund të vijë në 6 të mëngjesit dhe thjesht ka zgjatur ka shkruar në parti. Domethënë kemi distancë stresi se po shikoni mikat e tua sikur nuk janë pranë. Jo, unë jam dakord fare me vajzën që nga fillimi që ka thjesht kam mendimin tim, të respektoj mendimin tënd. Tash deri në 6 mëngjes. E kanë fjalën që ndonjëherë nuk janë detajet. Mendimi, disa detaje që i kemi në kokë, se nuk po them që është normale të vish çdo fundjavë në 6 mëngjes. Vetëm sfuar në 6 mëngjes të shtëpisë. Ja, partnerja jote në 6 mëngjes për jashtë. Po marrim rastin hipotetik, pra disa ndonjëherë disa detaje duke analizuar ti flemëndjen, okay, se erdhi në orar dhe sigurt s'ka bërë gjë. Okay, se shkoj në një vend ku un kam miq të mi, e sigurt që nuk kemi atë mendim. Se duhet ta kesh. Unë nuk po flas për atë frikë. Un po flas që un jam i kujdesshëm në detaj që partnera ime të shkojë me shoqet, të jetë siguruar maksimalisht. Mos gacmojnë sepse ka. Ndoshta kjo disfavorizon atë, e komplekson. Gjithë ky kujdes për sigurinë. Nuk trazi, jo. Tash si atë disfavorizon dhe fakti që është e dashur aty, sepse në publik ajo nuk do bëj namin siç mund bënte kur ishte vetëm, duke filluar nga e kërcënë. Dëgjoni se ndoshta mund të jem kontrovers me çfarë po them. Kjo është mendimi im dhe kështu veproj me mendimet e mia, më kupton? Atje kemi mendime individuale në këtë panel. Që partnera ime ti shkoi vaj nga fillimi deri më. Nuk po thas për një përkujdesje ndaj saj duke e ditur që në ditën e sotit çfarë ndodh për klubet e Tiranës. Darko, je xhelos? Po jam xhelos normal. Ka njerëz që janë xhelos. Dakord, po marrim rastin tënd që je personazh publik. Nuk ke kujdesi i tepërt nga mashkulli. Le të jetë një mashkull që nuk është personazh publik, mendoj që disfavorizon vajzën. Po jo, kujdesi i tepërt është gjë e mirë.
mirë. Po kujdesi ti, por domethënë nuk do të ruaj. Dhe gjithë kjo vëmendje është pak duhet të mbytet. Po tash ideale unë nuk do dalim në shtin klub futurojm. Vjen keq. Pra ka një paketë gati, ka disa kufi. Tani ka disa kufi. Ka femra që janë të veshura shumë ekstravagante, diçka që kush i vendos kufit ti apo e dashura? Pra dhe me thënë edhe veshja është një element bashkarisht. Po, pra po, bashkarisht. Që lasa i përqen që unë kujdesin për të. Unë i përshëmë mua dina mi vendosë qënë e tani. Të mi vendosi qëni? Okej, jam dakord. Se partneri, ja? Babaj qëni të partneri. Gje më ka thënë që mos dirë, mbyllë e këmi ishëm thamua, mos dirë me bakë për arë se të shofin njerëzit. Vërte? Ose pashti, mos është një me thamë në këtuar të smeti, Bejana. Dhe nuk më dhe, do me thënë të lyhem, të... E ka kështu? E do mami vetëm për vete. Si ka marrë këtë eloj lëtimi? Po nuk e di nga ka datë fanatik, se në semi asë një rëmë fanatik, të shikoj dio, nga ka kapë në një genë. Mos ka marrë të një fanatik si në Tironë, sa për Tironë, fanatik së më shumë. Jo, Del, po, që mos kesh kuptohemi, unë nuk e kufizoj. Unë përderi sa thash, sigurohem që gjdo gjë t'i shkoj vaj, është gjë mirë. Aktualisht, për shembull, nëna ime ka shkuar diku, unë jam kujdesu që mëngjes, që ta presin ata miqtë e mi të lokali, që ta qerasin. Kjo është për kujdesin dhe personin që donë. Patjetër, absolutisht, do të kuptuar, do ndarë gjë. Ka njerëz që Del, për shembull, bashortja, e kam parun me sytë e min klab, me shoqët e veta, dhe është me bodyguardat e burrit. Më që i rinë aty afër. Po kjo zdo, to që ti po e konfizon, vje shumë keq. Ajo është një njeri që ka bërë diçka në jetë, do tjetë... Ore, ju, a dini... Ja, bëj një pyetje të gjithëve këtu, a dini klabeve të natës? Sa do pak, kemi dalë. Unë dalë shpesh, më bjetë premë të qëtunë. Ta them me plot gojë, nuk është si për parë. Qa nuk shë? Ta shqit, si jemi realist. Në qo se si jemi realist, unë po qojmë nga këto dhe, po ike dhe tjallim. Ju trëmë kjo që tuat, po si s'ma trëmë? Pa nuk ndonë në proklabe, dhe ti kja të dyshim më shumë të partnera jota, apo ke friken që siguria... Se në qo se okej, ti ke besin të partnera jota. Unjerë kam përgabim në jetën time dhe nuk e bëjmë më. Partnera nuk e nëzirë më në televizor. Një, kjo është reju në jetën time më tej. Të famshës do ta kem, nuk gjykoj as njëri të famshëm, është fat jesh i famshëm dhe më ka të pasojat e veta. Është edhe problem. Unë nuk gjykoj as njëri, kur. Unë thjesht bëj jetën time si që kam në kërnizën time të shpisë time, dhe më tonë. Jetoj si që du vetë, dhe më tonë, pa gjyku njëri. Edhe kam pa shumë, realisht, në klabe tona. Shiko, kërë që thua të stresin, është një masë shumë e madhe. Sidomos tek burra, të me shkujtë, si kur përvalion, kam parë shumë, edhe fakti që kam parë shumë, duket si kur i kthehen partneres, ose kanë të tendencen për ti kupizuar, kanë frikë, gjithë to që, okej, kam parë, kam eksperiencën, kam përjetuar. Pa tjetër. Bojnë që të kjesë një lërënimi, jo, jeshtë një njërë ndaj partneres. Ose është problemi vetëm të klabet, në qofë se situata ka degraduar në klabe, ti ke akses, sa akses ka njërzit sot në rjetët sociale, që për mua TikTok është degenerim në nivellet të frikshme, nuk është problemi vetëm në klabe, problem është kudo, unë këtë doja të theksoja, pra një person që e ka ndërmënd të jetë i lëvishëm, të mos jetë besnik, do e gjej momentin për të bërë, nuk ka rëndësi, po del me shoqërin e ngusht, po del me shok që ti a nje, apo që nuk ja nje, kush ka ndërmën të bëjt, do e bëjt, dhe kjo kufizimi dhe kujdesi të e për ndo njëherë të kletë në bumerang. Edhe të mbulon, edhe të mbulon. Edhe të mbulon, por që mi ka shumë të ekspozuar, në fakt. Ka që pa mirak, du t'imi, të themi, të kemi sytë hapur, se nuk kemi... Po pa tjetër, pa tjetër. Kemi sytë hapur, të japim kundë dhe të vazhdojnë jetën. Po në rritan. Vetë bota liberale, themi, është ndërtuar e tjilë, që të degradoj dashurin, të degradoj njëri unë. Duke fillu që nga TikTok, unë se kam TikTok, unë se di qarë është, po që kam dëgjuar. Pabi, qarë është pabi? Ose klabi? Nxirën hiret, dhe unë jam në shqitje. Këshu perceptohet, pa mërësi se ti mund të mos duash, mund mos e bësh me atë qëllim. Dhe këshu ndodhë. Kalcet thika, kalcet sheri, bam, bum, bam, bum. Pse, sepse ajo vret, qa do me thënë vërtet mardhënja e mashkullit me femrën. Pse nuk shof një mashkull që taftoj një vajzë që e përqen të shoj një galeri pikture, ku ti mund të psikologjisi e perceptonë artin. Ne në kohën toni, për cilin të dashurat, nga shkolla ta, autobuzi, nga jere, mërnim dhe më kohën, dhe kishi mundësi me e njofë. Vërtet. Kurse tani, shkohet në pub, e bugur, i qoj, i pje, unë kam 20 vjetë që zveten pub, 20, që kur kanë lindjem, se s'ka mo, nuk, vjen me moshë gjithë shka. Por qa shof,
Atëherë çfarë ndodh? Bam, bo tap, iki në atë motel të ndesën me Simaj me emrin. Nuk është gjë e mirë. Sepse ti fillosh, mësohesh me atë sistem jetë. Ti fillosh me atë sistem jetë që ama dashnia s'ka më dashni. Këtë dëgjoj nga trinë sot. Dhe pastaj do ngjesh. S'ka më dashni. Jo, jo ka dashni, ka. Jo, jo ka dashni. Ka dhe dashuria është instinkti dhe ndjeja më e bukur njerëzore. Nëse ti dita ruash, pra nëse ti nuk e nxjerr në treg. Ta mbyllim bukur këtë pjesë me këtë fjali. Se ishte shumë e bukur. Ka një gjë. Dua të them edhe diçka tjetër që nuk është e imi, është një profesori që unë e dua fort, ba? E Plum Kullës, si thotë xhelozia. E thot shumë bukur profesor Plumbi te një komedi ku un kam pasur një personazh, një burrë që s'ka rënë si zot tregoj të tërën. Prandaj Zoti thot na dërgoi, i thotë Tobias, personazhi që luaj unë. Prandaj Zoti na dërgoi në tokë xhelozin si ëngjël mbrojtës të martesave tona. Pra, që xhelozi ka gjithmonë, pa diskutim, sepse është njeriu jot. Dhe është njeriu jot më i afërt, është brenda murrojes tënde. Kur ajo pasaj kthehet në maks, ajo pasaj nuk është më as xhelozi, është loj që shkatron gjithçka. Por gjithmonë duhet pasur parasysh në marrëdhënien mashkull-femër, të paktën kjo është eksperjenca ime dhe jam 55 vjeç, nuk kam një ndije, ka të bëj shumë dashuria mbi të gjitha. A është e para. Po ti e dashuria me shifti e vërtet, ajo e fort, ajo e mira, e pastra. I mbyt të tjerat. I mbyt të tjerat dhe sigurisht është edhe për kujdesi. Sepse mund të merret si xhelozi në kohë që është për kujdesje. Kaq e mbylla. Folëm për pak për xhelozin, pak për kujdesjen, për shoqërinë, për martesën, për dashurinë mbi të gjitha. Kemi pak publicitet tani dhe pas pak do të rikthehemi sërish për të folur, siç tham në fillim, për albumin e ri që Stresi do të lançojë në qershor të këtij viti. Publicitet. Në këtë pjesë të fundit të programit do të ndalemi tek albumi i ri që do lançojë Stresi me datën 1 qershor. Stresi ky është albumi i tretë, na tregon pak më shumë detaje, si do quhet, do ketë bashkëpunime, do ketë këngë solo, se gjithë ata po, admiruesit e tu të muzikës janë shumë kurioz për të mësuar. Albumi im i parë ka qenë Rrugë pa kthim, kam qenë frymëzuar tek ritmi i rrugës, ka qenë ato kohë. Mm-hmm. Albumi i dytë pasi u krijua kompania jon label Bad Boys, domthonë djemtë prap, sepse njerëzit e konceptojnë djemtë e këqij. Ndryshon djali i keq dhe i prapt. I prapt është Trazavac. Trazavac, i vogël i familjes, më kupton edhe kaq. Tani është albumi Arkimet, titullohet domthonë Arkimet, në frëngjisht Arkimet, po. Sepse unë jam një frankofon dhe flas frëngjisht në mënyrë perfekte dhe shkruaj. Albumi përmban 12 këngë normalisht, jemi duke i ndar. Patjetër që ka bashkëpunime shumë të forta. Do na tregosh ndonjë emër? Ka, ja. Ato emra që i dini janë. Se unë po them nuk di asnjë emër. Po ka emra me artist shumë dhe një ka. Në rregull. Ka që mbetet? Për do zbulim me datë 1 qershor. Po, me datë 1 e kam vënë për fëmijët e hip-hopit. Ta lançoj. Normalisht që jemi duke punuar edhe me coverin e albumit, coveri i albumit me që është në emrin tim Arkimet, kemi mbledhur të gjitha fotot e mia të fëmijërisë, që në që i vogël, që në shkollë, në klasë të parë në Fanol, le të themi gjitha duke u rritur. Dhe kjo përfaqëson me atë Arkimet, domethënë emri i albumit. Del me datë 1 qershor. Do ketë një promovim si që duhet për një album? Pa tjetër që do kemi dhe një promovim. Aktualisht me gjithë stafin tonë jemi duke marë masat se ku do e promovojmë. Kam baruar albumi, po merrem me klip, sepse në një album gjithmonë këngët më të mira që mendohet, duhet i bëjmë edhe videoklipin. Dhe kështu do. Po tani po punoj, albumin e kam baruar gjë. Ka ndonjë këngë në frëngjisht? Patjetër që ka. Ka edhe në frëngjisht, edhe italisht, edhe shqip. Unë do të pyesja tani, këtë album ka mban emrin ton, po ka ndonjë këngë që dedikohet dikujt personalisht? Po. Unë gjithmonë frymëzohem diçka ose le të themi bazohem. Sepse të kalumen s'kemi si harrojmë. Unë gjithmonë hitet i bëj nga kalumja, jo nga... Po, gjithmonë hitet e mija ka ndarë nga e kalumja, që ka ndarë nga mbas një ndarje, mbas një zënka, apo mbas një historie. Sepse, po aty ngel, është një album mrekullueshëm, shpresoj, dashë i madhi zdo do kemi sukses, i zmetin po ja bëjmë, të shi të shofim. Shumë mirë, kjo është një lajm shumë mirë, besoj për gjithë fanët. Sukses. Po, me datën 1 qershor. Ti ke ndonjë këngë nga ato që e veçon më shumë? Që është më afër zemrës, pavarësisht se këngëtarët thonë që janë sigistat e dorës, këngët nuk i po, kam, nuk i veçojnë. I kam, kam ja dy këngë që i veçoj shumë në album. Për çfarë flasi? Njëra flet për dashurinë, tjetra flet për ndarjen. Nuk i kam të dyja. Dy anët e medaljes. Po, anët e medaljes. Shofim, është albumi i tretë.
stres, mua ditë që më mbeti merak, se ne gjithmonë e bëjmë kalime me muzikë, do në kisha vendosur një këngë tënden. Një këngë, ka shumë vite që ka dalë, kënga ime preferuar nga gjithë këngët e tua, që besoj Çeku, në ndihmojnë. Jo. Isha 19 vjetë që unë atëherë, isha si e themë, su se tani jam unë. Për shembull, Kledi Bajiti ka shumë, ka hitën që më ka bërë në karrierën time, sepse më kam gjithkur kam punuar në studio me Three Dots, me që është e përshëndes shumë, sepse është një pjesë e rëndësishme të jemi mirë njohës ndaj njerëzve që kanë kontribuar në karrierën tonë. Mos mirë njohja është virtyti më i keq, kështu që... Është mëkati i parë në Bibël. Është mëkati i parë, unë jam mirë njohës të gjithve që kanë punuar për mua, sadopak kanë shfrytzuar të kohën për mua, edhe jam këtu t'i falenderoj. Sërse kur do të shohim një koncert të madh tonë që do mbash kështu? Mendoj që e meritojnë fansat, e presin. Po, mendoj që unë jam 38 vjeç aktualisht. Edhe jam duke menduar dita ditës ta lej në moshën më të mirë. Të lej muzikën në moshën 40 vjeç. Po, çfarë do bësh ti pasi të lesh muzikën? Po, ato janë gjërat tona që kemi punuar ndër vite, se çfarë do bëjmë, planet familjare. Do bëjmë baba. Po më duket po mbinë si habit. Jo, e mendojmë për ditë këtë gjë me shoqin. Jo, për mua nuk është herë. Un kam që në 2005 që merrem me muzikë. Gati 20 vjet. Un jam një djalë që kam kaluar shumë në jetën time me muzikën, çdo gjë. Mirë, po mendoj që është një plan që të vazhdoj të mendoj për familjen. Mendoj tani lajmi mirë.